Kosova është shteti pavarur dhe do të mbetet shteti I tillë. Gjithçka tjetër mund të negociohet. Njerëzit sigurisht që pyesin për normalizimin e kushteve, për raportet me Serbinë. E shini se shumë Serb shkojnë në Shqipëri në Bregdet, pra ka trafik të lirë ndërmjet Kosovës. Po mund të shini shumë makina me targa të Serbisë në Kosovë. Ky nuk ka qenë rast vite më parë. Prandaj normalizimi, procesi normalizimi tashmë pothuajse ka filluar. Unë do të prisja nga të dyja palet shenja të pajtimit, që është shumë rëndësishme për të mbajtur paqen, sigurinë këtu në rajon. Dhe po ja adresohem veçanërisht disa nacionalistëve, që me retorikën e tyre e nxisin edhe më shumë përkeqësimin e situatës dhe janë shumë larg nevojës së pajtimit, pra pajtimit ndër etnik. Prandaj mendoj se qeveria bashkë me ndihmën e Bashkimit Evropian dhe me ndihmën e Gjermanisë dhe vendeve të tjera duhet që ta menaxhojë këtë dialog shpresoj shumë shpejt.